Jurela Beleshi, Radio Televizion Jora. Zoti Kryeministër, çfarë po ndodh me naftëtarët e Ballshit pasi një javë më Bërë parë? Konferencë përgjithshme tani. Faleminderit shumë. Nafta për fermerët do të jetë pa akciz, pa taks karboni dhe pa taks qarkullimi. Po dhe naftëtarët e Ballshit përgjysmohet, do të përgjysmohet. Ja në ditën 16 ju kanë kërkuar ndërhyrjen tuaj për të gjetur zgjidhje pasi në ditën 16 në grevë dhe ende nuk kanë gjetur një zgjidhje nga kompania private, pavarësisht ju keni deklaruar se kjo është përgjegjësia e saj kompanie. Por ato do qëndrojnë në mëshirë të fatit. Faleminderit. Unë e kam dhënë përgjigjen time, nuk kam një po sa po të kemi përgjigje tre do t'ja jap atyre. Mendoj që kjo është një marrëdhënie kapitaliste, nuk është një marrëdhënie me shtetin. Dhe për sa më takon unë po bëj gjithçka që të gjejmë një zgjidhje, por deri tani nuk e kemi zgjidhjen dhe nuk kemi mundësi të zgjidhim atë problem nëse nuk kemi një fuqi që e më përsipër nga një pamja private. Private, është një kompani private, është një marrëdhënie private. Dhe të gjitha që ka kemi bërë, me që disa mi numërojnë mua si mëkate, kanë qenë përpjekje ekstra për të ndihmuar pikërisht ata njerëz që nëse nuk do t'i kishim ndihmuar si që kemi ndihmuar, nuk do gjendeni të situatë mbas 7 vjetësh, po do të kishin 7 vjet në të situatë. Kështu që unë i mirë kuptoj plotësisht dhe nuk ka nevojë t'i them me fjalë ndjenjat që kam për shqetësimin e tyre, sepse kam shqetësim vet, po bëjmë çdo përpjekje, por format e tilla të protestës nuk janë të nevojshme me mua, sepse nuk kam nevojë unë të shikoj njerëzit në grevë për të luftuar për interesin e tyre dhe për të gjetur zgjidhje për ta. Është e treta e tyre të bëjnë grevë, po mendoj që nëse bëjnë që të sensibilizohem unë, është një mundim krejt i panevojshëm, sepse unë jam plotësisht i sensibilizuar. Nuk du t'i jap detaje, po me ndihmën e Zotit ndoshta e zgjidhim shpejt dhe pastaj do t'i them të gjitha detajet, do t'i jap të gjitha përgjigjet për xhagajdurët që i nxisin edhe i mbajnë atë grevë.